Në këtë video, do të shohim burgun më të çuditshëm në botë. Përgatitu për një udhëtim unik dhe intrigues. Në këtë qytet, ndodhemi përballë një burgu të veçantë. Një vend ku dënimi transformohet në shpresë, ku frika transformohet në guxim. Ky është burgu I San Pedros, I cili ndodhet në La Paz, Bolivi. Ky burg ndryshon nga të gjithë të tjerët që kemi parë më parë. Është një komunitet I plot brenda mureve. Burgu është ndërtuar për të strehuar rreth 600 të burgosur, por sot ka mbi 2.500 njerëz që jetojnë brenda tij. Këtu jetojnë familjet e të burgosurve. Çdo burgosje këtu ka një shtëpi të vogël të ndërtuar prej tyre. Kjo është shtëpia e tyre e vërtetë, një shtëpi e cila përmban një kuzhinë, dhomë gjumi dhe një banjë. Fëmijët luhet në për rrugicat e ngushta të burgut, si në çdo lagje tjetër. Mendojeni si një qytet brenda një qyteti, I mbrojtur nga muret e larta. Në këtë burg, të burgosurit mund të punojnë dhe të fitojnë një të ardhur. Ata mund të bëjnë çdo lloj pune, nga rroba qepsi deri te bujqësia. Nuk ka rroba të burgut në San Pedro. Të burgosurit vishen siç duan. Ata vishen si çdo njeri tjetër në qytet. Të burgosurit mund të marrin edukim brenda burgut. Ka një shkollë ku fëmijët e tyre mund të mësojnë dhe të zhvillojnë aftësitë e tyre. Burgu I San Pedros ofron shërbime shëndetësore për të gjithë banorët e tij. Ka një spital me mjek dhe infermiere të trajnuar. Në këtë burg ka vetëm dy roje. Të burgosurit janë ata që menaxhojnë dhe mbajnë rendin brenda burgut. Ka një zhvillim të madh ekonomik brenda burgut. Të burgosurit prodhojnë dhe shesin mallra, duke krijuar një ekonomi të brendshme. Ka disa rregulla strikte që duhet të ndiqen. Nëse I thyen, të burgosurit mund të dënohen me izolim ose punë të detyruar. Burgu I San Pedros është I njohur për korrupsionin e madh. Rojet dhe zyrtarët e tjerë shpesh marrin rrëshfet. Por ka edhe një anë pozitive. Shumë të burgosur thonë se jeta në burg është më e mirë se jeta jashtë tij. Në këtë burg, të burgosurit ndihmojnë njëri tjetrin dhe kujdesen për njëri tjetrin. Ka një sens të madh të komunitetit. Të burgosurit janë ata që vendosin rregullat. Ata janë ata që qeverisin burgun, jo rojet. Burgu I San Pedros është një eksperiment I çuditshëm në drejtësi sociale. Ai ka treguar se një burg mund të jetë më shumë se një vend ku njerëzit dënohen. Ky burg është një shembull I asaj se çfarë mund të ndodhë kur I jepet kontrolli të burgosurve. Ai ka treguar se njerëzit mund të ndryshojnë. Në fund të fundit, burgu I San Pedros është një vend ku njerëzit mësojnë të jenë pjesë e një komuniteti. Ata mësojnë të punojnë së bashku dhe të ndihmojnë njëri tjetrin. Në këtë burg nuk ka vend për diskriminim. Të gjithë janë të barabartë, pa marrë parasysh se çfarë kanë bërë. Në këtë burg ka edhe një sens të madh të lirisë. Pavarësisht se jeni burgosur, ju jeni ende I lirë. Në këtë burg ju mund të jeni vetëm ose të jeni pjesë e një komuniteti. Ju vendosni se çfarë doni të jeni. Burgu I San Pedros nuk është vetëm një burg. Është një vend ku njerëzit mësojnë të jenë më të mirë. Ky burg po ashtu është edhe një vend ku njerëzit mësojnë se çfarë do të thotë të jesh I lirë. Ata mësojnë se çfarë do të thotë të jesh I përgjegjshëm. Në këtë burg, njerëzit mësojnë se çfarë do të thotë të jesh njeri. Ata mësojnë se çfarë do të thotë të jesh I ndershëm, I drejtë dhe I mirë. Në këtë burg, ju mund të gjeni shpresë. Ju mund të gjeni dashuri. Ju mund të gjeni paqe. Në këtë burg, ju mund të gjeni një shtëpi. Ju mund të gjeni një familje. Ju mund të gjeni miq. Në këtë burg, ju mund të gjeni veten. Ju mund të gjeni lirinë. Ju mund të gjeni ndryshimin. Në këtë burg, ju mund të gjeni mëshirën. Ju mund të gjeni begatinë. Ju mund të gjeni jetën. Në këtë burg, ju mund të gjeni dashurinë. Ju mund të gjeni të vërtetën. Ju mund të gjeni paqen. Në këtë burg, ju mund të gjeni lumturinë. Ju mund të gjeni shpresën. Ju mund të gjeni fuqinë. Në këtë burg, ju mund të gjeni mrekullinë. Ju mund të gjeni të panjohurën. Ju mund të gjeni të papriturën.
Në këtë burg, ju mund të gjeni çdo gjë. Ju mund të gjeni gjithçka. Ju mund të gjeni asgjë. Në fund të fundit, ky është burgu I San Pedros. Një vend I çuditshëm, por I mrekullueshëm. Një vend I veçan, por I rëndësishëm. Ky është burgu më I çuditshëm në botë. Ai është një vend ku ju mund të gjeni veten. Ai është një vend ku ju mund të gjeni lirinë. Ky është burgu I San Pedros. Një vend ku çdo gjë është e mundur. Një vend ku çdo njeri mund të jetë I lirë. Faleminderit që e ndiqnit këtë video. Shpresojmë që ju ka mësuar diçka të re dhe të interesante. Deri herën tjetër, mbani veten të sigurt dhe të lirë.